me siguri keni të gjuar për trekëndë që ne bërmutës, por a e dini se ka dhe një trekëndë shmo misterios? Okej, okay, ndoshta jo është misterios, por me siguri më pak i njohur. Industria e turizmit është parshper si një zjetimi botës o marketingut për shkak të varësisë së madhe që ajo ka prej ti. Pra, kjo karakterizim në ndimon të kuptojmë se sa i rëndësishëm është marketingu për produktin turistik. Por, qëfar lidhje ka rëndësia marketingut për turizmin me frekëndshin e turizmit, lidhja që ndronë të këfakti se egzistojnë tre pjesë të ndërlidhura të produktit turistik, të cilat janë të rëndësishme për marketingun. Këto tre pjesë janë vetë produkti turistik, mënyra në të cilën produkti prezentohet nga ofruesi pra elementi marketingut dhe mënyra në të cilën a i perceptohet nga klienti pra reputacioni i kryuar. Shpërndarja e produktit Me shpërndarje në nënkuptohen mjetet dhe strategjit e marketingut që përdoren për ta reklamuar produktin dhe sa Mirarina i ta transmetoi mesazhin e tij tek audienca e synuar. Është pikërisht transmetimi këti i këtij mesazhi kyç i suksesit të produktit turistik. Edhe produkti më inovativ dhe tërheqës kërkon një farë promovimi në mënyrë që të maksimizohen shitjet. Publiciteti ndihmon në rritjen e ndërgjegjësimit ndaj një produkti dhe mundëson krijimin e një imazhi tërheqës për të. Kjo është veçanërisht e evidentë në industrinë e shërbimeve turistike e cila është mjaftë e varur nga mjetet e përdorura për reklamim.